ka nisur në zona të ndryshme operacionalet e Europës, stërvitja e zgjeruar e NATO-s Neptune Strike 24-2, ku mirat trupa do të stërviten në lojra luftarake për përandalimin e sulmave dhe mbrojtjen e aleancës së Atlantikut Verior. Helikopteri mbajtëse turke TCG Anadolu është larguar nga Egjiu dhe mesdhe u lindor, duke u nisur të intend për në detin jon, ku do t'i bashkohet lufta njëse marinës italiane, ITS Kovur, dhe shoqëruesve të saj në kuadër të stërvitjes gjithë përfshirëse të NATO-s, Neptune Strike 24-2. Stërvitja e madhe aeronautike dhe detare aleancës po zhvillohet njëkohësisht në mesdhe dhe në detin e Veriut, me praninë e një nume të madha njësh luftarake, përfshirë aeroplanmbajtësen USS Harry Truman, e cila do të jetë flamuri udhëheqës i grupit të zjarrit që do të vendoset në Europë. Aeroplanmbajtësja italiane Kovur, së bashku me turken Anadolu, do të kenë një rol përkatës në mesdhe, ndërsa shtabi i NATO-s do të drejtojë armatën detare nga ania e komandës dhe kontrollit USS Mount Whitney. Grupi sulmues mesdhetar përfshin ndër të tjera anien amfibe me shumë qëllime, VASP, si dhe anien amfibe sulmuese Wak Hill, e cila do të transportojë forcat amfibe. Sipas dizajnit të stërvitjes Anadolu, do të veprojë edhe si një amfibe me shumë qëllime, pasi përveç helikopterëve bajraktar dhe dronave papilot, mbanet një batalion marinësash. Ndërkohë, pjesët e njëjtë mision do të jetë edhe marina e Greqisë me një fregat, dërsa me stërvitje do të marrin pjesë edhe luftëtar të forcave ajrore helene. Me shumë gjasë plot të jenë avionet fëj 16 nga krau i 116 luftarak në Araxos, ata që do t'i bashkojnë stërvitjes. Me gjitha të një parametr interesant i stërvitjes, do të jetë skenari sulë me të luftëtarve të fëshës, që synojnë armatën detare të cilës i përket edhe aeroplan mbajtësja turke Anadolu. Me gjitha të një parametr interesant i stërvitjes, do të jetë skenari i sulmit të luftetarëve të fëshës, që synojnë armatën detare të cilës i përket edhe aeroplan mbajtësja turke Anadolu. Ashtera e dytë që në vitin 2024, që ania turke niset për në detin jon, pasi etë prillin e kaluar mori pjesë në stërvitje Neptune Strike 24-1, se bashku me fregatën TCG Salir Reis dhe korvetën TCG Bikada. Në praninë Anadolu, në stërvitjet aliate dhe stërvitjet e përbashkëta Turqia po përpiqet të marrë një rol të forcuar brenda NATO-s dhe të dërgojë mesazhin se është forca detare më e fuqishme në rajon në krahasim me Greqinë. Ndërtimi i kësaj aeroplanmbajtëse tregoi se Ankara synon të zgjerojë praninë e saj detare në rajon. E më gjërë, ndërkohë që forcat detare turke do të pasurohen edhe me nëndecet e para 214 të klasit Piri Reis, që korespondojnë në kapacitete me klasin grek Papa Nikolis. Muajin e kaluar, TCG Anadolu mori pjesë në stërvitjen më të madhe të aviacionit të Turqisë, Deniz Kurdu, e cilja u zhvillua në Egje, mes dhe unë lindor detin Marmara dhe detin e Zi. TCB Anadolu është flamuri i flotës turke dhe Ankaraja reklamon vazhdimisht. Ajo ka aftësi të transportojë gjithsej 12 helikopterë të pamazave të mesme në hangaret e saj. Përveç kësaj, mund të ngërkohet me automjete të lehta, si dhe në automjete të blinduara dhe të bashkohet operacioneve amfibe. TCB Anadolu gjithashtu mund të mbajë deri në 46 tanke Leopard, si një mjet lëndrues amfib me shumë qëllime. Ajo ka aftësin të transportoj një batalion amfib të pajisur plotësisht, e cilin në Neptune Strike 24 do të përbëhet nga marinësat.